Ndryshimet e modit rikthejnë qarkullimin e virozave thuajse tek të gjitha grup moshat. Mjekët thonë se karakteristike infekcioneve respiratore është temperatura e lartë që zgjat disa ditë, si edhe skuqjet e fytit kryesisht tek fëmijët. Rrimin e marsit dhe ndryshimin luhatjen e temperaturave kemi pasur një shtim të rasteve. Me viroza që nuk kanë qenë vetë viroza, një pjesë e mirë kanë qenë edhe ftofi të zakonshme, kanë qenë trakeite, kanë qenë bronkite, ka qenë më shumë temperatura e lartë për 3-4 ditë, që është karakteristike virozave që kemi në qarkullim. Rastet me grip janë më të pakta, por edhe më të ralla infektimet nga COVID-19. Me fillimin e pranverës, mjekët presin një tjetër rritje të vizitave për shkak të alergjive të ndryshme. Gjithmonë kemi raste në momentin që vjen pranvera, dhe një pjesë mire që janë personat e ndjeshëm ndaj poleneve. Gjatë kësaj periudhe ka dhe një rikthim të varicelës, ndaj mjekët u sugjerojnë prindërve që të mos i neglizhojnë simptomat tek fëmijët e tyre dhe t'i dërgojnë në kopësht. Çdo ditë tek mjeku pediatër paraqiten mbi 20 fëmijë të prekur nga virozat që po qarkullojnë këtë periudhë të muajit mars.